A ndihesh i lodhur nga barrat që nuk janë të tuat? A ndihesh i përjashtuar ose nuk je në vendin tënd, në familjen tënde, në atë që je rritur dhe në atë që ke krijuar? A ndihesh i e pavlefshme dhe nuk meriton asgjë dhe nuk merr atë dashuri që ti pret të marrësh? Mos ndihesh i ose e padukshme, e pavlerësuar në gjërat që bën dhe nuk merr ato që meriton? A ndihesh në të njëjtën kohë sikur je jashtë familjes tënde, në marrëdhënie ose në punën tënde, në biznesin tënd? Për të gjitha këto, sot ndodhem në Tiranë, sot, nesër dhe ditën e hënë për të bërë terapi me sistemin përfaqësik, që të mundesh të punosh të gjitha traumat që ke kaluar deri tani, që nga mosha fëmijërore, nga paraardhësit dhe gjithçka që ke krijuar në këtë jetë. Dhe në qoftë se do të lirosh traumat që ke kaluar ti dhe paraardhësit, sakrificat dhe që ke harruar veten, ky trajnim është i përshtatshëm për ty. Në qoftë se do të dalësh nga përkushtimi që i ke bërë personave të familjeve, nënës dhe babait tënd, dhe nuk je në vendin e duhur dhe të qëndrosh atje ku është vendi jot, ky trajnim është për ty. Mundet të më shkruani në Viber ose në WhatsApp tek numri 0030 699 321 46 37. Rezervo vendin për ditën e hënë për tek ETC-ja në orën 4 ose 16 me orën e Shqipërisë mbasdite për të gjithë ju që jeni të interesuar. Dhe sot, dita e shtunë dhe nesër nga afër dhe kërko vendin ku do më gjesh. Të përshëndes.